Në ballë të frontit rus kundër koronavirusit është vënë vaksina Sputnik V e para miratuar në botë, thonë zyrtarët rus, me mbi 90% efikasitet kundër virusit. Përfituesit e parë thonë se po vaksinohen për të dërguar një mesazh më të gjerë. Me shembullin tonë tregojmë se vaksina është e nevojshme dhe ne jemi ndër të parët. Ndërsa Rusia përballet me mbi 3 milion infektime dhe 50.000 të vdekur nga virusi, Presidenti Vladimir Putin ka urdhëruar një program kombëtar të vaksinimit vullnetar. Dozat e para janë për personelin mjekësor, punonjësit e tjerë të vijës së frontit dhe më të rrezikuarit. Grupi tjetër përbën moshën mbi 60 vjeçare, ku përfshihet edhe udhëheqësi rus. Ndërsa shtuan përpjekjet, deri tani rreth 300.000 njerëz janë vaksinuar. Historia e mjekësisë uçit nas tamu shto. Historia e mjekësisë na mëson se fal vaksinimit ne kemi mundur infeksione serioze. Virusi aktual nuk bën përjashtim. Sa më shpejt që njerëzit të vaksinohen, aq më shpejt do të përmirësohemi. Por disa ngrenë pyetje nëse gara për vaksinën reflekton politikën mbi shkencën në Rusi. Zhvilluesit e vaksinës pretenduan fitore ndaj homologëve perëndimor para se të fillonin provat standarde të fazës së tretë, thon kritikët. Jetë pirë moment këtu. Ndoshta më të vërtet do të funksionojë në rregull, por kur fillojmë të diskutojmë se si ne e bëmë më shpejt dhe përpara gjithë botës, atëherë shqetësohem. Anketat e fundit tregojnë se publiku është i ndarë rreth vaksinës. Një natë. Nuk do ta marr sepse shumë njerëz nuk e besojnë. Da, конечно, я буду делать. Padyshim që do të vaksinohem, që familja, miq dhe kolegët janë të gjithë të sigurt dhe të shëndetshëm. Që kamu vazhë në zdarojë. Ata që e vlerësojnë shëndetin e tyre do të vaksinohen. Ata që nuk e vlerësojnë, nuk e se çfarë të bësh që të ndryshosh mendjen. Në pikpyetje që ndon dhe aftësia Rusisë për të prodhuar dhe shpëndar 10 miliona doza. Zhvendosja udhëzimeve shëndetësore se sa kohë nuk duhet pirë alkohol para dhe pas marrjes së vaksinës, po ashtu ka ngadalësuar vaksinimin para festave të vitit të ri. Këtë muaj firma britanike AstraZeneca ra dakord për partneritet me Rusin për të përmirësuar efikasitetin e vaksinës së saj, një votë rëndësishme besimi. Kremlini shpreson të bindë një numër në rritje rusësh, se kur bëhet fjalë për të mbrojtur veten nga koronavirusi, vaksina Sputnik V mund të jetë mënyra më e mirë.